Ndërkohë, nga Gjeni do të kalojmë me një tjetër informacion, por mbetemi gjithmonë tek situata e përmbytjeve. Do të jem në këto momente me Gjergj Figurin nga Lezhë. Gjergj, të përshëndes. Çfarë ka ndryshuar nga situata e mesditës deri më tani? Cila është gjendja në lumin Drin? Dhe nëse ke informacione, kemi hapje të portave të hidrocentraleve? Duke nisur fillimisht nga situata aktuale në krahasim me atë çfarë kemi raportuar në mesditë, kemi një përmirësim për shkak edhe të uljes së intensitetit të shijave dhe fatmirësisht prej 3 orësh nuk ka patur rreshje shiu dhe kjo ka ndikuar në përmirësimin e situatës, por që sigurisht mbeten problematike zonat depresive, si që janë fusha të rovizës, apo edhe ajo në Spitën dhe Tresh, të cilat pavarësisht se ka patur intensitet shira shumë të ullet, e vendimi ujave bët shumë vështirë. Kjo, pasi edhe kanalet kulluese drejt hidrovorit të Talës, janë e pikën kritike që do të se bën akoma më të vështirë e vadimin e ujave. Sa i përket lumit Drin, vazhdon të mbetet në kuota 1.6 metër nga 2 metër që është pika kritike, pra jemi ende shumë herët për të thënë nëse lumit Drin do të përbëjë një rrezikshmëri. Kjo ndikuar edhe nga fakti se rrethuar pikës tuaj e përpërsisht në ende nuk ka shkarkime nga hidrocentrali i Bautëdejës, i cili më pas vërshon drejt lumit Drin dhe nga këtu fillojnë edhe përmbytjet, kryesisht në Gjatër, por edhe në Dajq, njësi administrative Dajq në bashkinë e Lezhës, ndërsa vazhdon të ketë të përmbytjet intensitet kapacitet të plotë të gjithë hidrovorët të cilët bëjnë evadimin e ujrave. Fatmirësisht nuk kemi banesa të përmbytura, ndërkohë një pjesë e konsiderueshme e fushave, pavarësisht prurjeve të shumta dhe intensitetit të rreshjeve, nuk kanë patur përmbytje të shumta, pasi është ndërhyrë me hapin e kanaleve kulluese dhe kjo ka bërë të mundur që një pjesë e këtyre tokave të mos përmbyten në këtë situatë momentale, por që sigurisht parashikohet që të ketë ende rreshje të tjera shiu dhe sigurisht është një situatë që duhet mbajtur në në monitorim të vazhdueshëm për të plotë, sepse me prurin rreth në lumin Gjatër dhe me pas edhe në lumin Drin nga hapja hidrocentraleve mund të ndikojnë në rritin e nivellit të lumit Drin, i cili me pas krijon edhe përmbytjet në fushën e Zadrimës, por edhe në Gjatër. Shkarkimin nga hidrocentrali Ulzës nuk është konfirmuar të ketë shkarkimet të cilat më pas do të sillnin prurit shumë të në lumin mat e përpasoj mund të krejnë rrezikshmëri për sa i përket gjithë zonës së bregut të matit aty edhe ku ndodhet pjesa e dytë të fushave të Lezhës. Ndërsa prurit nga rrejnë malor vazhdojnë të jenë të shumëta, kjo sepse arsit se kanë përshuar rreshtet e intensitetit të tyre, grumbullimet e ujrave në mënyrë të vazhdueshme nga zonat malore, si që është e gjithë bagmali në Tërshan apo në malit në apësit të Zemenit, kryojnë problematikat sa i përket përmbytjeve, që jo vetëm kryojnë probleme në fusha vujësore, por edhe në banesa pasi duhet teksuar në zonën e Zemenit, njësi administrative Zemen kryesisht për fshatrat, planet poshme, por edhe në Zemen, edhe në Markatome, pikërisht janë këto përrejnë malor që kërën edhe problemet për të shumë ta nga përmbytjet. E qarë, Gjergj Figurit falenderoj për gjithçka për të thënë. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.